Gjykata e posaçme ka marrë tri vendime për dosin Arben Ahmetajt brenda pak ditësh pas autorizimit nga parlamenti për arrestimin dhe kontrollin e banesave. Krahas dy urdrave të kontrollit të 7 banesave dhe të sekuestrimit të 4 apartamenteve dhe dy llogarive bankare të ish së vendos kryeministrit Arben Ahmetaj, gjyqtari paraprak Erjon Bani ka në tavolinë në vendimin e tretë, i cili ka të bëjë me caktimin e masave të sigurisë për Ahmetajn, por dhe për persona të tjerë që sipas pak janë përfshirë në korrupsion me të. Bashkë me shtetasit që dyshohet se kanë ndihmuar në fshehjen e pasurive. Mësohet se kërkesa e SPAK ka mbërritur në zyrën e gjyqtarit së bashku me provat përkatëse, por ende nuk ka informacion për shkak të sekretit hetimor se çfarë është vendosur nga ky i fundit. Për Ahmetajn, SPAK ka kërkuar masën arrest në burg, por ndërkohë në listën mësohet se janë dhe të tjerë persona që kanë bashkëpunuar me të në kryerjen e veprimeve që përbëjnë veprat penale të korrupsionit, fshehjes dhe mosdeklarimit të pasurive dhe pastrimit të produkteve të veprës penale. Ndërkohë që kërkesat e SPAK u dërguan në gjykatë, ish zëvendës kryeministri dhe persona të tjerë janë larguar me shpejtësi nga Shqipëria në kohën ku kërkesa e prokurorëve shkoi në kuvend me kërkesën për heqjen e imunitetit. Në rast të mosgjetjes brenda territorit të Shqipërisë për këta persona, do të bëhet shpallja në kërkim ndërkombëtar. Të martën SPAK njoftoi se në zbatim të vendimit të gjykatës së posaçme, të datave 16/7/2023 dhe 17/7/2023, ka ushtruar kontroll në 7 banesa. Gjatë kontrollit janë gjetur dhe sekuestruar dokumente me interes për hetimi si dhe kompjuter, laptop, telefona celular, USB e të tjera, të cilat do t'i nështrohen verifikimeve të mëtejshme. Në zbatim të masës e sigurimit pasuror është vendosur dhe sekuestro preventive mbi 6 pasuri, nga të cilat 4 apartamente, në prosit të personin në netim Arben Ahmetaj, si dhe 2 llogari bankare të pokëti shtetasi, në shumën 124.300 euro.